u veshën me uniform të luftës së dytë botërore. Edhe automjetët ushtërake të 78 vjetëve më parë i rikthyen në rrugët e Normandisë franceze, e cila aso kohë u shlirua e para nga pushtimi nazist. Me këtë paratë ushtërake u kujtua kjo ngjarje që njihet si Dita D, në cilën paraqaloi edhe ky veteran amerikan, 97 vjeçar. Parashutisti nga SBA shpëtoi gjallë, ndonse aeroplani i tij ishte qelluar. It looked like 4th of July. Dukej si 4 korriku kur ne përshkonim atje në ditën D, sepse të gjitha armët kundërajrore po delnin dhe natyrisht ne mund të dëgjonim sulmin kundërajror duke goditur aeroplanin ton. Megjithatë, Valance emocionuat shumë kur kujton shokët që humbi këtë ditë. I remember some. Mbaj mend disa miq të mirë që kam humbur atje. Është pak emocionuese. Në ditë vetme, 4.414 ushtarë aleat humbën jetën, 2.500 prej tyre Amerikan, ndërkohë që më shumë se 5.000 të tjerë u plagosën. Pandemia pamunsoi për 2 vite mbledhjen e vizitorve në Normandi, derisa këtë vit ajo u shënua me aktivitete të veçanta për të rikujtuar 160.000 trupat nga Britania, SBA, Kanada, që solën lirinë Evropë.